Të dashur shikues, përshëndetje, po takojni edhe këtë të premte në kuadër të emisionit të pas ditës Dita me ne, duke filluar tashmë si gjithmonë në orarin që ju e dini dhe gjithë e dim në ora 16. Për sot, si gjithmonë, kemi edhe këtu bisedën këtu në studio. Tashmë ka qenë java e 10 shtatorit, apo dita e 10 shtatorit, e cila është njohur si dita botërore Parandalimit të vetëvrasjeve. Një sqarim të shkurtër për këtë temë. Vetëvrasjet përbën një fenomen në rritje kudo në botë. Të dhënat tregojnë se në botë çdo vit ka vetëvrasje që bëjnë gati 1 milion individ, kryesisht meshkuj, në vitet e 50 dhe të 60 të jetës së tyre. Shqetësues është fakti që shumica e vetëvrasjeve janë tash edhe të moshave të reja, 15-20 vjeç. Këtu me mua në studio është Ilir Havolli, psikolog i cili mund na flet më së miri për këtë temë. Nderuar, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit shumë që gjithmonë gjen kohë dhe pranon ftesën tonë për temat që i servojnë për gjithë qytetarët tanë. Faleminderit shumë. Dalimi tek kjo temë, dalimi tek 10 shtatori që njihet tashmë edhe ndërkombëtarisht si dita botërore Parandalimit të vetëvrasjeve. Ju si psikolog sa shqetësuese shihni këtë situatë? Faktikisht, neve jemi të prirur me identifiku data që përkojnë me fenomene caktura dhe faktikisht data 10 shtator përkojnë me fenomene e vetëvrasjes, që është një diçka shumë serioze, shumë alarmante dhe është një fenomen që çdo ditë më tepër po shkon është dukuri në rritje dhe jo në zhvillim. Ky është një fenomen shumë shqetësues për faktin që shumë persona duke mos arritur të shmangin energjitë e tyre negative, ndikimin e jetës në mënyrë negative tek ata individ, ata vetë izolohen dhe në fund fare ata bëjnë vetëvrasje. Por çka ne kuptojmë me termin vetëvrasje para se të kalojmë në tutje? Vetëvrasja është akti më i fundit, akti apo veprimi më i fundit për qëllim bërjen dëm apo dëmtimin e vetvetes me qëllimin e zgjidhjes së problemeve, të cilat probleme shikohen nga këta persona si të pazitshme, për arsye se këta persona i shohin veten si të pashpresë, i shohin problemet si të pazitshme dhe mendojnë që me aktin e vetëvrasjes ata zgjidhin problemet e tyre, çka de facto korrelon që nuk është diçka adekuate dhe faktikisht duhet të ndërmarrë masa që kjo dukuri kaq shqetësuese, kaq alarmante më u parandalue. Ilir e cika dhe në fillim hyrje të emisionit që një problematik mjaft e madhe dhe që është dukuri shumë shqetësuese është sidomos tek trit, po vrihet ky fenomen që është gjithmonë në rritje. Mendon që cili është shkaktari kryesor që tek trit ka mbizotruar dhe është një numër kaq i madh i vetvrasjeve që i kryejnë? Faktikisht duke u nisur nga studimet e ndryshme thuhet që depresioni është shkaktari kryesor që individët me bë vetvrasje, mirë po derisa të shkon një individ tek depresioni, ai ka një ser faktorësh në për të cilët duhet me kaluar. Zakonisht janë faktorët psikologjik dhe psikiatrik, pastaj janë faktorët biologjik dhe mjekësor, janë faktorët shoqëror dhe janë faktorët tjerë sociodemografik. Për cilët janë faktorët psikologjik, mund të jenë për shembull stresorë të ndryshëm, mund të jetë ankthje, gjëra tjera që individin e shpin të vetë izolohet. Pastaj mund të jenë faktorët biologjik dhe mjekësor, si janë smundjet e ndryshme, pastaj vetvrasja shumicën e rasteve apo në disa raste akoma të pa identifikuar, sepse nuk kanë mundësi me identifiku, bëjnë edhe personat që identifikojnë veten si të infektuar me HIV/AIDS. Pastaj janë faktorët shoqëror, lëvizja demografike e individëve nga një vend në vend tjetër, mos përshtatja me kontekstin kulturor ku jeton, mbyllja atyre, pastaj ndërprerja lidhjeve tek trinjet, sidomos ndërprerja lidhjeve me personin e dashur tyre, humbja një familjar të ndryshëm tyre, pra ndjenja e pikëllimit dhe ata i fut në këtë fazë dhe pastaj janë faktorët sociodemografik apo janë faktorët social, mungesa mjeteve financiare për me realizu të mira materiale. Gjithë këta faktorë individin e shtyn që me bë drejt tek vetvrasja, mirë po është një faktor tjetër që mundi me potencu që është edhe humbja e rolit të familjes. Humbja e rolit të familjes ka një ndikim jashtëzakonisht madh, sidomos tek moshat e reja, tek trinjet, sidomos për moshën 12 deri 18, sepse momentin kur familja humb rolin dhe ndikimin e tij tek fëmijët, faktikisht fëmijët nuk e shohin një ombrellë mbrojtëse dhe tentojnë me bazë zgjedhje ndryshme për problemet cilat janë të pazitshme për ta.
Dhe këto nuk lindin vetvetiu, vetvrasja nuk vjen si një fenomen, ndodhe një raport, një diçka psikologjik dhe po bëj vetvrasje, por kombinimi gjitha këtyre faktorëve ndikon që individi me përjetu një gjendje traumë negative, gjendje rënd negative, cila ndikon në rritjen e stresit negativ tek individi, rritja e stresit negativ pastaj përcillet me ankth negativ, niveli i lartë i ankthit pastaj individin e shtin me u ndje i pashpresë, kur ndjehet i pashpresë vetë izolohet dhe kur vetë izolohet janë ato dy aktet e fundit, tentimi për vetvrasje apo vetvrasje. Shpesh që shumë mirë kemi konfuzitet se si ndodh akti një vetvrasjes, pasi shumica mendojnë që një person i caktuar e bën vetvrasjen aty këto. Duhet me që një proces i gjatë që një person e ka kalu, apo thjesht është një moment që thjesht vetvetiu të vjen edhe e kryen atë akt? Faktikisht studimet tregojnë që personat që kanë ndërmend me bë vetvrasje, ata persona planifikojnë vetvrasjen me kohë, ata dhanë edhe simptoma dhe shenja paralajmëruese tek rrethi social, tek familjarët e tyre, nëse janë shkollë, tek mësuesit e tyre, nëse janë në qendër edukimi apo kujdesi tek personat që kujdesin për ta dhanë simptoma dhe indikacione që ata kanë ndërmend me vetvrasje. Ata shumë shpesh flasin për vetvrasjen si ndukuri apo si një zgjidhje e vetme sepse jeta i mundon ata. Ata shumicën e rasteve ndjehen si pavlerë, e pranojnë që janë pavlerë, shumicën e rasteve ndjehen agresiv, shumicën e rasteve ndjehen izolohen, gjendja e tyre emocionale shumë e lohatshme, kalon nga dy skajet kundërta, dhe kur themi kalon nga dy skajet kundërta, atëherë do të thotë që këta individ automatikisht janë të prekur me një dozë psikoze, dhe kur individi preket edhe me dozë psikoze, atëherë faktikisht nuk pritet asgjë mirë nëse këtu nuk përdorin metoda për reduktimin e kësaj gjendje, për reduktimin e kësaj dukurie, apo për eliminimin total të saj. Vetvetiu kjo temë është shumë e ndihshme dhe besoj që shumë organizata dhe shumë shoqata ndryshme, jo vetëm vendore por edhe ndërkombëtare, e ciki që po ashtu jo si psikologë dhe në cilësinë edhe kryetarit të shoqatës së psikologëve, besoj që keni ndërmarrë hapa vazhdimisht, trajnime ndryshme. Çka keni ndërmarrë përkatësisht jo dhe si është në përgjithësi këtë gjendje, sa mendon që po ipët rasti edhe më mirë sa më shumë me këtë temë? Sa i kushton rëndësi vetvetiu, jo vetëm ju si psikolog, po besoj gjithë ata që janë përkatës në këtë fushë. Faktikisht duke nisur në radhë parë nga organizatat, atëherë muj me thonë që për këtë dukurie, e cila pasojë fatale ka vdekjen, humbjen e njeriut, privimin e jetës tina, asnjë organizat nuk ka bë asgjë sa duhet mirë kësaj dukurie, sepse fundja fundit e potencova qysh në hapjet e emisionit se kur vinë ditët apo datat e shënuara secili del në thojzat marketingut edhe organizatat, besoj që s'kam bindje shumë plot që sot janë dalë edhe për qytet si kampanje marketingu për ditën e 10 shtatorit, si ditë për parandalimin e vetvrasjes e vetëdijsimin e personave që tentojnë me bë vetvrasje. Mirë po është puna që diçka konkrete nuk është bërë në këtë drejtim, për arsye se kur bëhet diçka konkrete duhet bëhet identifikimi i shkaktarëve që çojnë te vetvrasja apo identifikimi i personave që i shfaqin këto simptoma që individin e çojnë vetvrasje, sepse fundja fundit thamë që një individ nuk bën vetvrasje aty për aty. Ai faktikisht e planifikon dhe para se me planifikua i paraqet disa simptoma ndryshme. Dhe si diçka tillë, organizatat duhet merren me fenomenin e zbulimit dhe identifikimit të shkaqeve bashkë me identifikimin e faktorëve apo identifikimin e personave që dojnë me bë vetvrasje. Ne si shoqata e psikologëve të Kosovës përkundër aktiviteteve ndryshme ne kemi zhvilluar trajnimin në kuadër kësaj dukurie, siç ka qenë trajnimi ditës së shtunë dhe diell, pra përkatësisht datës 7 dhe 8 shtator, që ishte për depresionin dhe pasojë dhe menaxhimin, sepse thamë që në fillim që depresioni mendohet që të jetë shkaktari kryesor i individit që bën vetvrasje. Neve kemi elaboruar në formën më të mirë të mundshme se si mund të një individ të identifikohet me depresion, sepse fundja fundit identifikimi me depresion është diçka normale për çdo individ caktuar, sepse fundja fundit çdo individ në jetën reale përjeton stresor të cilët e dërgojnë depresion. Por rëndësi ka që depresioni me u identifiku se në cilën shkallë është, dhe nëse është depresioni madhor apo është depresioni me tipare psikotike, është një depresion shumë i rrezikshëm dhe neve kemi elaboruar në formën më të mirë të mundshme për gjithë profesionistë shëndetësorë dhe për psikologë dhe për profesionistë shëndetësorë se si duhet parandalohet apo si duhet bëhet identifikimi i personit që i paraqet këto simptoma, sepse personi që i paraqet këto simptoma
mundet me bë vetvrasje. Mirë, përpara se me kalu pastaj në kodër, kësaj neve kemi mbajt trajnime edhe për anktin e cila është edhe ajo po është një paraprise, sepse fundit për me shkuterit të depresioni individi nuk kalon drejt në depresion, individi kalon në për disa shkallë. Janë prishe ekuilibrit brendshëm që shkakton stres, pastaj stresi me kalimin e kohës kur ushtron ndikim negativ të individi kalon në ankt, pastaj ankti të ndjenja pavlefshmërisë, të ndjenja pashpresës së të zëlimit dhe depresioni është faza fundit. Mirë, po neve kemi elaboruar dhe mjaft teknika që ndihmojnë tek trajnimet tona, mjaft teknika që ndihmojnë në reduktimin e anktit apo depresionit të diçka tjetër, por përkundër trajnimeve, ne si shoqata e psikologit Kosovës qysh vitin e kaluar i kemi bë ftesa me anën e disa projekteve, me anën e disa projekt propozimeve drejtorive komunale të arsimit, përkatësisht drejtorisë komunale të arsimit Mitrovicës, Prizrenit, Gjakovës, të Pejës dhe të Prishtinës. Sidomos pas rastit që ndodhi rasti vetvrasjes atyre dy vajzave që ndodhin në Prizren, ne kemi drejtuar një projekt propozim me na miratu një projekt propozim për vetëdijsimin e stafit edukativ arsimor për vetëdijsimin e stafit edukativ arsimor për identifikimin e nxancave që paraqesin simptoma për ide suicidale, sepse fundit shumë personel edukativ arsimor, ose shumë personel në përkopsht, ose shumë personel në për spitale, akoma nuk, jo që nuk din me identifiku, por nuk e lodhin trurin me identifiku këto simptoma. Dhe identifikimi këtyre simptomave në banka, kur nxancë është në banka, faktikisht është qelësi me parandalu vetvrasjen të një individi tillë. Pastaj, neve si shoqata do të marrim edhe aktivitete tjera sensibilizuese për sensibilizimin e prindërve dhe vetëdijsimin e prindërve për identifikimin e këtyre simptomave që fëmiu i tyre i paraqet para se me bë vetvrasjen. Pastaj në kuadër kësaj neve kemi bërë edhe një projekt që e kemi dorëzuar tek komuna e Ferizajt, projekti i cili është për krahën është mbështet për një fenomen tjetër i cili po ashtu dërgon tek vetvrasja, që është fenomeni i përdorimit të substancave narkotike. Është një projekt propozim që kemi bërë komunës për zhvillimin e ligjëratave vetëdijsuese në shkollat të komunës Ferizajt për vetëdijsimin e të rinjve për efektet negative që sjell përdorimi i substancave narkotike. Ka pas rezultat? Faktikisht neve projektin jemi duke hartuar për implementim, për krahjen na është dhënë, mbështetja na është dhënë, neve mendojmë që projektin me fillue pas datës 12 tetor, përkrahasisht pas mbarimit kongresit që e kemi këtu në Prishtinë, dikun nga mesi tetor do të fillojmë me projektin. E potencova jo me kot, ndoshta s'po ta marr shumë kohën. E potencova jo me kot kongresin e 12 tetorit për arsye se në kongres edhe janë edhe disa faktorë që dërgojnë tek vetvrasja e individëve, sidomos stresi post-traumatik. Dhe është një fenomen që neve kemi bërë hulumtim në Kosovë dhe në vendet e regionit Shqipërinë, Maqedoninë, Malzinë, në Kosovën lindore për fenomenin e stresit post-traumatik. Sa është prezent fenomeni i stresit, sa është prezent stresi post-traumatik, sa janë prezent ato simptoma tek ne akoma në Kosovë dhe në vende tjera dhe krahasimi se si është i prekur popullata shqiptare e Kosovës nga stresi post-traumatik krahasuar me vende tjera dhe ka rezultuar që në Kosovë akoma është evident, akoma është aktual stresi post-traumatik si pasojë luftës, ka shi vendeve tjera që stresi post-traumatik është si pasojë konfliktit familjare apo aksidenteve. Dhe pikërisht për këtë neve me datën 12 nëntor, edhe këto pasoja që dërgojnë vetvrasje, stresi post-traumatik do t'i paraqesim jo me kohë potencova këtë sepse janë me vërtet hulumtime. Ose një thirrje e mirë për gjithë ata që kanë interes marrë këtë kongres dhe pse jo më u pajis me informata më detajzuar. Faktikisht neve po na rrëshqasin disa gjëra në përdor të pas parasysh që në Kosovën tonë edhe pse kemi pothuajse 20 vite pas luftës, ky është një vend tranzicion që neve nuk po merremi me këta individ që janë prekur me stresin post-traumatik dhe ndikimi i personave me stres post-traumatik në ambientin familjar apo në impakti tyre direkt familje po ka pasojë shumë negative, çka pastaj kjo nuk po është në dukuri në zhdukje, po është në dukuri për cilën vazhdimësi. Ilir, për këtë ata shikues që janë duke na ndjek, për këtë ata që familjarë që ndoshta kanë përjetuar një rast tillë ose për ata që ndoshta kanë tentuar me bë vetvrasje, po fatmirësisht e kanë parandaluar, cila kishte më qenë këshilla juve si psikolog, cilësinë e psikologut që më qenë sadopak një shtys për ata që mos më ndërmarrë edhe tjetër një veprim të tillë që është besoj shumë i dëmshëm për gjithë. Faktikisht qelësi i zgjidhjes me sukses ti problemi është familja, sepse një familje shëndosh
një dashuri e ngrohtë, një ambient i ngrohtë familjar për fëmijën është çelësi për këtë problem. Familja duhet me arrit me kriju raporte jo ordinere dhe jo hierarkike me fëmijën e vet, por me kriju raporte tamam miqësore dhe shoqërore me fëmijën e vet, që me e kuptu brengat dhe hallet e fëmijës tij, sepse fundja fundit e potencojmë që niveli vetëvrasjeve është shqetësues tek moshat e reja, dhe përderisa tek moshat e reja, sidomos tek moshat adulte, tek adoleshenca faktikisht është shqetësues për arsye se tek këto mosha atë familja ka ndikim shumë pozitiv dhe shumë direkt tek këta persona, me bashkëbisedu me ta dhe me bind ata që nëse këta individi shfaqin këto simptoma, me i bind dhe me i ordinu mënyrë ma pozitive të mundshme me uzu me taku një profesionist shëndetit mendor, dhe një profesionist i shëndetit mendor në këtë rast mund të jetë një psikolog, i cili është personi kyç dhe personi më i dur për me bashkëbisedu me këta persona, sepse profesionisti i shëndetit mendor, psikologu në këtë rast, as nuk shkruan ilaçe që individin më bë invarën nga ata, as nuk e thym konfidencialitetin e individit, as nuk e kesh përdor tregimin e individit, dhe si diçka e tillë, faktikisht ajo mundet me qenë si terapi shumë e mirë për individin. Mirë, po duhet me pas parasysh që para se me pas mundësi ose para se individi, familjari me pranu me shku tek një profesionist i shëndetit mendor, ushtrimit fizik janë metoda më e mirë dhe më efikase që familja, nëse fëmijët i tyre nuk do me përdor, sepse fundja fundit një person para se me shku te ushtrimit, një person që është i mbyllur me depresion, një person që ka depresion dhe e kupton që është tu përjetu depresion, ai akoma mbyllen vete, akoma përjeton depresion. Pra kur e din që je në depresion, akoma shumë dhe thellohet problematika deri në vetvrasje, dhe individi që është tu përjetu depresion, ai nuk kërkon ndihmë nga persona të tjerë, por ne duhet me kanë ata që duhet me kap për dorë, se me kanë si një lloj paterici për individin që përjeton depresion dhe me marr me risocializu, sepse ai izolohet, me marr me risocializu, dhe kur risocializojmë e fusim në aktivitete fizike, sepse fundi aktivitete fizike apo ushtrimet janë metoda më efikase për lirimin e norepinefrinës, e cila e redukton depresionin dhe rrit disponimin e individit dhe largon energji negative të individit. Pastaj një fenomen shumë negativ, një dukuri shumë negative është që neve jemi dëshmitarë si prind që fëmijët tonë rrinë zunë deri 2-3 natës. Kjo është një shenjë alarmante që fëmijët tonë po kalojnë për një luhatje të energjisë emocionale, në një luhatje po kalojnë një energji tullë emocionale, sepse fundja fundit një individ për me pas një mirëqenie të shnosh psikologjike dhe fizike brenda ditës duhet spaku të ketë 7 deri 8 orë gjumë aktive pa ndërprej. Dhe nëse këto 7 ose 8 orë nuk plotësohen, faktikisht ky individ ka shumë predispozita që nuk prek prej depresioni. Prej depresioni thamë qysh që preket çdo individ, por ky individ nuk ka predispozita që me mbrojt depresionin, sepse fundja fundit neve po i bëjmë presion, nëse ne nuk i përbajmë këtyre gjërave, është sikur po i bëjmë presion vetvetes për me udhëzuar, dhe nëse i bëjmë presion vetvetes duke mos eliminu fenomenet negative, faktikisht ne vërzohemi. Pastaj një diçka tjetër është një ushqim i shëndosh, ushqim i begat me vitamine, sidomos me vitaminet B1, B6, B12, ushqim cilën ne vetë gjojmë zarzavate, por çka është më keq ajo nana tona, familjarët tonë jemi të prirur me shku me hangër ushqimet fast foodit. Ushqimi fast foodit është një ushqim që përpos që të arrit shkallën e depresionit dhe energjisë negative, faktikisht ai shkakton edhe një mori probleme tjera, sepse është një ushqim toksik dhe ne faktikisht po toksifikojmë organizmin tonë. Faktor tjetër është frekuentimi i shoqërisë pozitive, sepse fundja fundit shoqëria pozitive ka shumë ndikim te këta persona. Mirë, po nëse shohim se gjendja e individit apo familjarit ton keq funksionon ose po thellohet në keq funksionim, atëherë faktikisht psikoterapia nga ana psikologjike dhe terapia medikamentoze nga ana psikiatrike është ndoshta çasa më e dur për këta persona. Thënë çasa medikamentoze nga ana psikiatrike për arsye se personat që thjesht kanë tentuar me bë vetvrasje dhe pranojnë që dojnë me bë vetvrasje, është jo etike, morale, jo njerëzore dhe jo profesionale, nëse një psikolog tenton me marrë për vete ata persona, sepse fundja fundit nëse një person thotë unë dua me bë vetvrasje dhe një psikolog tenton me mbajt me psikoterapi të ndryshme, anipse sot po thirrën shumë individ psikoterapista. Është metodë jo dur me mbajt me psikoterapi nëse individi tenton me bë vetvrasje, për arsye se atë person duhet me qetësu një herë, me rrit nivelin disponibil me terapi medikamentoze që është në domenin
e psikiatrisë dhe pasi niveli i tij ndaj disponimit rritet, atëherë mundet me ndërhyj psikiatrisë. Shumë i rëndësishme që gjitha kjo është zinxhirore, familja, shoqëria dhe një jetë e shëndetshme. Ilir, falenderoj shumë për prezencën. Po, unë faktikisht deshta kësaj mjashtu edhe një diçka tjetër që është një tipar me të vërtetë në Breslens, cilin po shohim edhe studimet e fundit i kanë dëshmuar se shmangja e fenomenit të depresionit dhe kalimit në vetëvrasje, një metodë më efikase e mundshme është besimi në Zot. Vetëm besimi në Zot faktikisht ta individ i shtyn me pa jetën ndryshe nga i këndvështrim që ata shohin, sepse nëse ti me të vërtetë beson në diçka që është madhore, faktikisht gjërat që janë minore nuk do të bësh. Faleminderit shumë për këtë këshilla, megjithatë faleminderit për prezencën. Uroj që vitin e ardhshëm kjo datë kur të ketë kemi rënje të numrit të vetëvrasjeve dhe në mënyrë që me pas me folë tjetër sen. Faleminderit shumë Ilir, uroj që qime dhe hira të tjera. Shumë faleminderit. Të dashur miq, këtë bisedë po e përmbyllim shpejt me një blog marketingu për kthehemi në studio prapë.